Deputi Paloka, jemi në ditët e fundit fare të fushatës elektorale, nëse do bëni një rezume të saj, si ka rezultuar në qarkun e Durrësit, sepse unë di që ju keni shëtitur cep më cep të qarkut. Nëse do ta bëja një koment shkurt, fushata ka pasur dy anë ose dy pamje. Në një anë fushata e Partisë Demokratike, që unë e quajta jo më larg se dje fushata e dritës, dhe në anën tjetër fushata e Partisë në pushtet, që pa asnjë ekuivok do ta quaja fushata e errësirës në të gjitha aspektet. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që ne si Parti Demokratike dhe si opozitë kemi dalë, kemi kontaktuar me njerëzit, kemi komunikuar me njerëzit, kemi dëgjuar problemet e tyre, ju kemi shpalosur programin e Partisë Demokratike, ju kemi ofruar zgjidhjet për problemet e tyre. Pra, ky ka qenë komunikimi ynë me njerëzit dhe fushata që ne kemi zhvilluar, një fushatë pozitive, e bazuar kryesisht në atë çfarë ne ju ofrojmë njerëzve për nesër, sepse nuk e kam parë të nevojshme të jem i sinqert të theksoj negativitetin e kësaj qeverie, pasi njerëzit më duket që janë të mbushur, janë të mlefosur boll me këtë qeveri dhe me këtë kryeministër. Në anën tjetër, ajo që unë e quajta fushata e errësirës, për shumë arsye, sepse në radhë parë nuk zhvillohet në dritën e diellit, por në errësirën e natës, mbas orës policore madje, ku funksionar të Partisë Socialiste, kryesisht nënpunës, drejtues, qoftë bashkisë apo të pushtetit qendror, sidomos njerëz të OSHE-s të thirrur në forcë nga Adrian Çela, koordinatori i Partisë Socialiste, janë angazhuar me të gjitha format antiligjore për të marrë dhe njëherë votën e qytetarëve dhe të banorëve të Durrësit. Kur them forma antiligjore, duke filluar nga shitblerja e votës, që është krimi më i rëndë elektoral, deri tek abuzime me parat, me administratën, me asetet të gjitha, për shembull kanë filluar ato që nuk i bën 8 vite, po përpiqen t'i bëjnë tash për 8 ditë. Diku hedhin çakull, diku vjen një shtyll, diku një transformator, pra diku pastrojnë një kanal që janë thjesht për të bërë efekt, shpresojnë të bëjnë efekt tek njerëzit, por që jo mendoj, po edhe kam me prova që në fakt po bën efektin e kundërt, sepse njerëzit nuk janë naiv, nuk janë budallënj, siç i do Rama dhe Rilindja, ata e kuptojnë që gjithçka po bëhet tash me urgjencë, bëhet thjesht për fushat dhe janë po kaq koshient që nuk mund të bëjnë më gjë Rilindasit, në thonjza Rilindasit, për shqiptarët dhe për Durrësin, përderisa nuk bën asgjë për 8 vite. Ju e cilësuat fushatë e errësirës, fushatën që po bën kundërshtari juaj politik, nga ana tjetër kujtoj që para disa ditësh ju bët një konferencë për shtyp ku lexuat një listë të gjatë me emra të funksionarëve, drejtorëve të Partisë Socialiste, të cilët thatë që i keni dërguar në SPAK. Kjo fushata elektorale e errësirës ka të bëjë dhe me këto persona dhe çfarë provash konkrete keni lidhur me këto persona që ju i dërguat në SPAK? Atëherë nuk është vetëm ajo padi, është dhe një padi tjetër më parë dhe madje edhe një padi që është firmosur mbas asaj me emra të kryesisht të funksionarëve dhe të personave me precedent penal, të cilët në bashkëpunim po tentojnë të bëjnë ato që bën 2017. Dhe që thash është një nga krimet më të rënda elektorale, siç është shitblerja e votës. Ato emra që unë kam përmendur janë të gjithë emra që kanë qenë të angazhuar në fushatën e 2017-s, emra që mua më kanë ardhur nga Partia Socialiste, nga njerëz të përgjegjshëm brenda Partisë Socialiste, që janë verifikuar pastaj nga struktura jonë dhe që janë kapur dhe kemi prova thash për këtë, disa prej tyre në tentativë për shitblerjen e votës dhe për mbledhjen e kartave të identitetit. Pra, ata emra që janë përmendur janë tashmë e kanë nga një dëshmi apo nga një provë mbrapa. Edhe pas denoncimit që unë kam bërë, disa prej tyre kanë vazhduar të lëvizin. Janë prapë në vëzhgim dhe disa prej tyre pavarësisht se janë betuar, stërbetuar, edhe privatisht, që as nuk kanë
nuk kanë lidhje as nuk do të merret me këtë punë, vazhdojnë të jenë aktiv në shitblerjen e votës. Janë të gjithë në nënvëzhgim, ata dhe të tjerë, thash ka disa paditë tjera, dhe janë në nënvëzhgim nga struktura dhe nga qytetarët. Po, dhe nga struktura e mbrojtjes votës që ne kemi ngritur që në fillim të fushatës dhe që ka detyrë të kontrolloj pikërisht këto grupe njerëzish që njihen dhe janë denoncuar për shitblerjen e votës. Kush janë pjesë e strukturës për mbrojtjen e votës dhe nga kush drejtohet? Janë qytetarë të lirë, janë pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, njerëz që janë të vendosur për të mbrojtur votën dhe demokracinë si gjë më të shtrenjtë që ne e kemi. Kjo strukturë do funksionojë gjatë këtyre ditëve para ditës së votimit apo dhe gjatë ditës së votimit dhe Kjo strukturë ka kohë që funksionon dhe sigurisht këto ditë do të jetë në aktivitet më intensiv sepse dihet që pikërisht ditët e fundit ndodh dhe në mas më të zgjeruar sepse tentativat thash kanë qenë edhe më parë shitblerja e votës. Disa komente në rrjetet sociale apo dhe mes njerëzve është që ju i bët denoncimet e pak ditëve më përpara për të justifikuar humbjen që Partia Demokratike pritet të ketë në Durrës. Si e komentoni? Po, unë nuk e di kush ka folur nga Partia Socialiste për humbjet Partisë Demokratike në Durrës, se kur ata vetë flasin për barazim në Durrës, rezultatin e imagjinoni vetë. Rezultati deri para pak kohësh ka qenë 8-6 për Partinë Demokratike dhe për opozitën, sot mund t'u jap me garanci të plot që bashkë me aleatët rezultati mbas 25 prit do jetë minimalisht 9-5. Është gjithë fryma, pse? Sepse kështu duket si deklaratë propagandistike. Kur ju thash 8-6, ky ka qenë pikësynimi im kur kam ardhur në fillim Durrës, duke njohur realitetin, duke njohur mënyrën si ishim organizuar ne dhe praktikisht edhe mlefin dhe urrëtin që ka krijuar kjo qeveri ke njerëzit. Do të është një aleat yni, nuk mund ta mohoj, nuk mund marr meritat të gjitha unë. Ka dhe Rama merit në vetë të pjesë. Rama dhe Ramët e vegjël këtu në Durrës. Sot, mbas gjithë punës që është bërë dhe frymës që është rritur në periudhën e fushatës, ka për ditë, ka njerëz që afrohen, kryesisht majt, që deklarojnë votën e tyre, që deklarojnë mbështetjen tonë, një pjesë e madhe tyre janë dhe nën punës, janë në administratë shtetërore, dhe kanë dëshirë që të tregojnë që edhe ata do të votojnë për Partinë Demokratike. Unë nuk dua të përmend emra, ka dhe figurat njohura në qytetin e Durrësit, familjet njohura si familjet Majta për 30 vitesh, që më kanë kontaktuar vetë dhe më kanë thënë nuk durohet do të më. Ne do jemi këtë herë dhe vetëm këtë herë, madje ma kanë thënë dhe këtë, do votojmë këtë herë për Partinë Demokratike, herën tjetër do kthehemi prapë të votojmë Majtas, por këtë herë do votojmë Partinë Demokratike që të largohet ky që është kryeministër. Pra, është kjo frymë që mua më çon në shifrën që sapo ju thash. Jemi në ditët e fundit të fushatës, por kemi 2 incidente shumë të rënda, një në zyrën elektorale në Kavaj dhe një tjetër në Elbasan, ku për fat të keq patëm dhe një viktim. I trembeni situatave të tilla në këto ditë që kanë mbetur dhe a i trembeni realisht se mund të ndodhen dhe në Durrës? I vetmi që është interesuar për ta tensionuar situatën në këto kushte, kur po e sheh humbjen me sytë e tij, është Rama. Dhe kjo ka ndodhur aty ku është nxitur kriminaliteti, i është dhënë krah kriminalitetit, siç ndodhi në Elbasan apo në Kavaj, ku struktura të Partisë Socialiste dhe të kandidatëve si Taulan Ballës në Elbasan apo të tjerëve në Kavaj lëvizin të armatosur dhe në nënvëzhgimin e policisë për t'i mbrojtur. Jo për t'i goditur, po për t'i mbrojtur, duke tentuar, thash, të blejnë vota, të marrin karta identitetit demokratëve, duke përdorur dhe paran edhe presionin. Kjo e ka sjell edhe atë që ndodhi në Elbasan, por që unë shpresoj dhe besoj në fakt deri tash me situatën që kam parë që në Durrës nuk do të ketë fare situata të tilla, përkundrazi do të jetë një ditë shumë e qetë dita e zgjedhjeve dhe
në fund do të kthehet edhe në ditë feste, besoj. Por nga ana tjetër ka zëra që flasin për shpërndarje parash në këto ditë të fundit dhe nga ana tjetër ju kujtëzoni trembeni më tepër, pra ku mund të jetë më prezent fakti që këtu mund të manipulohet rezultati. Jo, ne emri që del më shpesh këto ditë edhe të tjerët nga Partia Socialiste, po emri që na është evidentuar dhe njerëzit që po lëvizin më shumë me blerjen e votës janë ata të Lefter Kokës. Praktikisht disa raste që ne i kemi të regjistruar, edhe të regjistruar dhe të incizuar, janë persona që punojnë për Lefter Kokën. Kjo është e vërteta. Pjesa tjetër nuk janë më pasiv, do thoja, është edhe Qyrbja që përpiqet në zonën e ish-komunave, por të gjithë janë në kontroll dhe absolutisht çfarëdo lloj përpjekje që po bëjnë, përveç se po fusin bela njerëzit që kanë angazhuar, në bela sot dhe në bela nesër me drejtësinë, asgjë tjetër nuk do arrijnë. Fakt keni regjistrime, i keni bërë prezente në organet e drejtësisë? Do t'i bëjmë në momentin e duhur. Janë persona që janë regjistruar pikërisht nga njerëzit që ne kemi vënë për atë punë. Një mesazh të fundit në këto ditë të fundit të fushatës elektorale. Mesazhi që unë ja kam përsëritur edhe herë tjetër për qytetarët e qarkut Durrësit, jo vetëm të qytetit Durrësit, është që me 25 të dalin gjithë votojnë, ata që duan ndryshimin, që nuk durojnë do të më si shumica e shqiptarëve, nuk e durojnë do të më këtë qeveri, nuk e durojnë do të më këtë situatë, duhet dalin të votojnë me shumicë. Kjo është forca jonë, vota është forca jonë, që do të thyej çdo tentativë të këtyre hajdutëve dhe kriminalëve që janë ende në pushtet për të mbajtur dhe një mandat tjetër pushtetin. Vota është ajo që do të thyej këta dhe çdo kënd tjetër që tenton. Fjalët e fundit unë do kujtoja çfarë tha ambasadorja amerikane, ju kujtoj shqiptarëve që kujt i ka ardhur majtundës me korrupsionin dhe me kriminalët në parlament, le të votojnë ndryshimin. Dhe jashtë fjalëve të ambasadores, nuk ka shqiptar besoj që nuk e di se ndryshimi vjen duke votuar Partinë Demokratike. Numri 9. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit për jush.